Kur e marrin parasysh, kur e marrin parasysh premtimet e kësaj qeverie që më shumë do t'jap prioritet fushës së sundimit ligjit të zhvillimit ekonomik, këtë gazetart, e çka keni më dhonë një Serbisë negociata? Aden, ma be, mane bre, ka dole bre. Vedem, vedem, shala. A që shtu që si pytje? A kemi avon komen, a kemi avon kjorën? Shala, nuk besoj që je... Ta nise, po nuk është fair. Pa që është nuk jem pozit, tu tregosh gazetarve, qëfar pytje është bërë. E ti kryeministër, se të lën kemi avon, a kemi avon dorën, a komen? Si jem pozit. Po, unë e di që së një nalë pytje, po, unë e kom drejt mi kritiku. Mas mirja, dhejt me kritiku, gazetarët, kolegë tu, mi, na kemi të dhejt, pushtetin duke ka të dhejtën e kritikës, nëse bën shantaj, nëse shpip, nëse ren, e përgënjështën, e qënë gjukat, edhe kryve puna, që ka vëjmë të mundu me dhejt me mund. Zoti Madoshi, a i ka drejt flet? Jo, mu shkallit, qeverisë, zoti Shala, ka drejt flet. Zoti Shala, po jo, po, jo, jo, e qartë, po zoti Shala ka drejt flet, po nuk është i thirë ras zoti Shala, sepse nuk është gazetarë. Oshtë hita, një papyrën të ushet e të bërës publik. Për formën e komunikimit edhe pytje. Edhe mediat në bikëshyrën nga publiku. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Unë e thashtë ke drejt flasësh. O thashtë nuk je i thirur për arsysi se nuk je gazetarë. Oshtë opinionis, opinioni lidhët me profesionat. Pytja ka specifika shumë të veçanta, zoti Shala. Ka shumë specifika, po të dyshysh, a bëm dhe pak me fulle. Pytja është me shumë rëndësi, është shumë e vështirë të bëhet pytje, zoti Shala. Zhvillim e kërëndek së është i rëndësi shumë. Ju e kene parë, jo jo është me rëndësi shumë të madhe. Ju e kene parë këtu studio sa është vështirë të bëhet pytje. Po, besoj, je duke e ditë për çfarë po flas. Ma e ro, pyetja se pa. Gjigja, defokusohet, falë, të lutëm, që e kryva, më falë, zotë Zega. Që kjo kritika e ndaj medjave që mundohen me defokuzu diskursin e zhvillimit me diskursin që apjedhojnë a Serbisë. Kjo kritike e jam, jadhoni gjithmonë ka me bo që të sa. Që të kritikë, gjithë. A është e qartë? Ju e këni pozicion politikë. Një pozicion politiku kushtrem. O, zoti Shala. Pa, kena luftu nga për mu zhvillu atash, me menu që kena me dhonë Serbisë. Kush ka luftu? Po, kej që kena luftu? Kush? Dikush me alti atui, dikush me alti atui, mës dikush... Almen muja. Kush ka luftu, zoti Shala? Kush ka luftu, zoti Shala? Almen muja. Kush, zoti Shala? Popli Kosovës, me qysh, kush ka luftu? Popli Kosovës. Kush? Kushtrim, sasia e pytjeve edhe bukuria e pytjeve, po sa që është kur vjen për janës tone, me provojt gatë edhe profesionale, po është profesionale edhe e marë për të mirë qenë, në raset e pakta në Kosovë, edhe natyrisht që na këtu jemi thirur me prapavit e komentimit politik. Nuk diskutohet që s'ka drejt me pytë, por mund të vjetë në diskutim, në këtë rasit, nuk diskutohet që ka drejt me pytë.